ka dy akuza zyrtare për McGonagall. Njëra është akuzë në shtetin e New Yorkut, që ka të bëjë me aktivitetin e tij për të hequr nga lista sanksioneve një oligark rusk, Deripaska-n, dhe ka një hetim tjetër dhe një akuzë tjetër në Washington, në kryeqytetin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, në lidhje me marrjen e tij të parave dhe mosdeklarimin nga ana e tij të dhuratave dhe vizitave që ka bërë në Shqipëri. Tani kemi dy çështje, dy akuza të ndryshme. Duke qenë se ky vet ka punuar dhe në Washington dhe në New York, hetimi bëhet në Kaliforni. Pra janë prokurorët e Kalifornisë që bëjnë hetimin, por vendimi merret një në gjykatën në Washingtonit për rastin e Shqipërisë dhe një tjetër i shkëputur në gjykatën New York për rastin e Rusit. E lëmë rastin e Rusit. Sepse aty ka lidhje. Kush na gjykon tani thotë? Kali Washingtoni. Pra është një ka një akt akuz të veçantë, e cila edhe kur është deklaruar në gjykatë tjetër, pra ka dy procese, është në dy procese të ndryshme, në dy gjykata të ndryshme. Hetohet nga prokurorët e Kalifornisë, duke qenë se ka konflikt interesi për të hetuar në Washington ose New York, se ka punuar dhe në Washington dhe New York. Dhe në Kaliforni ka një proces i cili vazhdon për muaj dhe në Kaliforni ne marrin vesh se kush janë emrat. Në akuzën që është bërë në Washington, pra për rastin e Shqipërisë, emrat janë A, B, C, D, por ka një në Kaliforni kur është bërë hetimi, janë të gjitha emrat e zbuluar dhe ka një dokument zyrtar të gjykatës të Kalifornisë që mbulon prokurorin. Pra te gjyqin Kaliforni Los Angelesit. Ne nga ky dokument ne mund t'i lexojmë emrat. Emrat, emrat janë Agroneza, pra që është personi A, është paraqitë edhe faksimilen e këtij dokumenti. Pra ai që quhet shqiptaro amerikan i ish punon. Po e shpjegon në Sejamini. Pra ai që quhet shqiptaro amerikan. Ja u kërkova unë ta kini këtë. Po ja, bravo. Thuhet po, shqiptaro amerikani që thuhet se ka qenë punonjës i sigurisht Agroneza. Agroni. Ka qenë punonjës i shërbimit të inteligjencës shqiptare në vitin 2000, në më fal, 91-92. Pyeta dhe unë për këtë. Dhe ky është qytetar amerikan. Pyeta, ore ç'sh ky? Pyeta nezët, se unë i njoh nga gjithë nezët, i njoh. Dhe ata më shpjeguan që ky nez nuk është se ka ikë në Amerikë, është kapur me gazetën dikur, edhe e kanë zbuar, e ka hequr. Dhe ai tani është në Amerikë. Pra është e qartë që është Agroneza dhe ai ka dhënë një intervistë dhe ka pranuar që bëhet fjalë për të. I cili është qytetar amerikan dhe qytetar shqiptar dhe ka punuar. Dhe personi tjetër është Dorian Duçka, i cili ka qenë zëvendës ministër, siç e tha Zoti Rama, ka qenë zëvendës ministër energjetikës dhe pastaj ka shërbyer si këshilltar, siç e tha Zoti Rama, i papagesë dhe kushëri Ilir Meta. Papagesë informale. Pa. Këtë nuk... Jo, po e thon Ilir Meta, e tha vetë Zoti Rama, e tha Monika sot. Personi B është Dorian Duçka. Atëherë, nëse do t'i bashkojmë akuzë zyrtare ku janë me ABC dhe këtë të Kalifornisë, tani mund të flasim për emra konkret dhe të tregojmë ngjarjen se çfarë ka ndodhur. Emra konkret mos flasim më ABC. Do të themi çfarë ka ndodhur duke hequr gjithë elementet e tjera. Bra. Nuk dihet se si është njohur Agroneza me këtë person. Por dihet që në gusht, pra prokurorët amerikan kanë vërtetuar që në gusht të vitit 2017, McGonagall i ka kërkuar Nezës para. Dhe Neza në shtator i ka thënë që do punoj për para dhe do t'jap pak nga pak. Dhe në 9 shtator ka udhëtuar Neza për në Shqipëri dhe ka takuar Zotin Rama dhe Zotin Duçka në zyrën e Zotit Rama. Ka takuar dhe të tjerë, për këtë ka takuar Zotin Rama dhe Zotin Duçka në 9 shtator. Nga këtej pasaj ka vajtur në Kosovë, pasaj është kthyer në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Këtë udhtim ai nuk e ka deklaruar askund. Pra nuk ka deklaruar. Të gjitha udhtimet i ka bërë Shqipëri që ta mbyll një herë mirë, nuk i ka deklaruar askund. Të gjitha udhtimet i ka bërë, nuk ka deklaruar se me kë ka udhëtuar, nuk ka deklaruar se kush ja ka paguar të gjitha shpenzimet. Fakti është që ka udhëtuar në çdo udhtim me Agronezën, të gjitha shpenzimet janë paguar ose nga Agroneza ose nga persona të tjerë shqiptar, pra nuk janë paguar as nga ai, as nga FBI-a. Dhe gjithë akuza që bëhet atij është që ka bërë udhtime që s'ka informuar punonjësit e vet dhe të gjitha këto janë paguar dhe nuk janë deklaruar nga persona të tretë dhe akuzohet për një gjë tjetër që ka treguar që është punojës i FBI-s kur s'do ta tregojë, se ai është punojës i kundër inteligjencës dhe nuk mund të tregojë që është punojës i FBI-s. Të gjitha takimet që ka bërë ai ka thënë që është punojës i FBI-s. Ka marrë dhe 225.000 dollar nga Neza. Pra këto janë fakte për të cilat ai akuzohet. Dikush nga Amerika, vetëm një sekond lutem se jamin, se ndonjëherë bëhemi bërshlim me njerëzit pa i njohur fare. Dhe në faktun këtë përgjigje kam kthyer të kam kërku, thot, bizedonim për të gjitha këto çështje, por më ke thënë mundet jenë shpifje, por ju bizedoni vetëm me ata që dëshironi dhe jo me ata që mundet të japin informatat dobishme se këti ka delë fjallet dhe ne. Unë e ka marrë për pak jo mirë këtë me ato që më ka treguar, më lartë do të tregojmë më pasë dhe ndoshta unë do të thresë edhe në studio këtë person. Por vërtet mënyra se si ju më keni treguar mua këto gjera, më janë dukur çmendurira, por ndodhin dhe unë të kërkoj ndjes, do të kërkoj ndjes publikisht nëse gjërat që ju më keni shkruar janë ndjes me emër apo
E kupton vetë ai kujt i kërkon. Jo, jo, ai është i qartë, po më shkruan mua, po më ka shkruar më përpara. Unë do të shpjegoj thotë, jo, jo, dikur refyer. Po, po, dikur më ka refyer. Dhe unë e kam marr për një gjë. Deri më sot të shkruante që di diçka të rëndësishme, di diçka të rëndësishme, di dhe unë do t'i tregoj të gjithë. Dhe unë kam thënë këtu tani, nuk tregojmë dot emrin personi. Nuk që nga mirë. Po jo, do flas me të pasi të hym në, dhe pastaj do të se u bë misterioze për publikun. U bë misterioze sepse tani më hyri dhe urdhro. Se kam frikë. Shiko, shiko sa kam patur. Kam frikë. Vetëm për këtë punë. Kam frikë se e di për kë bëhet fjalë. Ndoshta, okay. Okay, flasim më vonë sepse po unë duhet të jemi hapur me këtë njerëz. Atëherë. Nuk e kam bërë me qëllim dhe nuk kam dashur të nuk thres në studio. Thres në studio njerëzit që unë mendoj që duhet thres, sigurisht, por pa ndonjë mendim që ky do të vit thotë këtë dhe ky këtë. Ju jeni mirëpritur nëse keni vërtet prova të gjitha. Fakt. Atëherë, ti kthej prap. Ky është drejtori i kundër inteligjencës në New York dhe mbulon dhe Shqipërinë. Pra është person i cili lufton për të kapur agjenturat që mund të filtrohen në Amerikë. Pra lufton kundër agjentëve. Dhe në punën e tij mbulon dhe Shqipërinë. Gjithë akuzat që i mbulon dhe Shqipërinë dhe Bosnjën. Dhe Bosnjën mbulon në një pjesë të Evropës, nuk ka rëndësi, po Shqipërinë e mbulon, Shqipërinë dhe Bosnjën. Akuzat që bëhen atij, që ta mbyll me akuzat tregoj pasaj ngjarjet, është ka marr para $225,000 nga Neza dhe si ka deklaruar. Parat i ka marr pasi ka dalë në pension. Jo, jo, i ka marr përpara kur ka qenë. Përpara kur ka qenë në detyrë. Të gjitha akuzat për Shqipërinë akuzohet gjatë kohës që ka ushtruar detyrën, kurse për Rusin është kur ka dalë në pension nga FBI-ja. Pra ai çdo lloj shkelje të ligjit në rastin e Shqipërisë, çdo udhtim, çdo takim, çdo veprim e ka bërë kur ishte duke qenë punonjës zyrtar i kundër inteligjencës amerikane. Qartë. Tani, për shkak të punës, ai ka për detyrim të deklarojë çdo udhtim, ka detyrim të deklarojë çdo takim, ka detyrim të deklarojë çdo të ardhur dhe çdo gjë. Ai akuzohet se ka udhëtuar në Shqipëri dhe në Evropë disa herë, ka marrë para nga Groneza, janë paguar udhëtimet në Shqipëri, janë paguar hoteli, ka udhëtuar me persona të autorizuar, ka treguar që është punojës i FBI-s kur s'do ta tregojë askujt, nëse udhëton për arsye jo biznesi. Ai ka fshehur gjithçka, gjithë aktivitetin e Shqipërisë e ka fshehur totalisht. Dhe ai akuzohet se ka shkelur një sër ligjesh, ka 6 akuza kundër tij. Dy akuzat më serioze dënohen me 20 vjet burg, të tjera dënohen deri në 6 vjet burg. Tani si çështja e Shqipërisë. Dhe tu të ndalojmë bërë. Okay, marim e ratë. Atere, në nësht, aji nuk dihet pra se si është njohur me Agronezën, i ka kërkuar para Agronezës para se të vinë Shqipëri. Agroneza i ka thënë, gjitha faktet e akuzës, zyrtarët e prokurorisë, i ka thënë, do t'i gjehu para, do t'i jap pak nga pak. Vinë pra, në Shqipëri. Agronezës këj ka kërkuar para se të vinë Shqipëri. Pa u lidhur me Shqipërinë. Në gusht të 2017-ës. Si pas FBI-s që ka bërë hetimin, prokurorëve amerikanë. Deri këtu ai është në rregull, ne nuk e dim si janë njohur, por ama këtu fillon akuza. Në gusht të 2017-s, duke qenë punonjës pra zyrtar, i kërkon para Agronezës dhe Agroneza i thotë që do t'i jap pak e nga pak. Agroneza dhe ai udhtojnë në Shqipëri në 9 shtator të 2017-s, në 9 shtator. Takohen me zotin Rama në zyrën e tij, ku është prezente dhe zoti Duçka. Pra Neza, Duçka dhe Rama në zyrën e tij. Nga këtu ikën dhe në Kosovë, pasaj që nga Kosova ikën në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra bëhet takimi i parë në zyrën e kryeministrit dhe kthehen në Amerikë. Mbasi kthehen në Amerikë, në 2 muaj të pasues, atij i jepen gjithë aparat. Ja jep Neza aparat, njëherë 80,000, njëherë 65,000, pasaj 80,000 të tjera, pra ja jep një herë në makinë, 2 herë në shtëpinë e tij, mbas kthimit nga Shqipëria në takimin e parë. Pastaj vjen takimi udhëtimi i dytë. Ky prap tani Kludem, se me që jemi të parat. Ka ardhë ka takuar Rama. Për çfarë i ka marrë në sipas dosjes? Nuk dihet, vetëm fakti që ka marrë para. Goni gal këto para. Në Shqipëri aludimet janë që i ka marrë për të goditur opozitën me qenë se akuz përmendet okay. Goni gal nxit e vjen që të jetojnë një lobist. A mund t'ia bëjmë faktet pastaj gjykojmë sepse i ka marrë? Deri tani unë po them okay. Se s'kan rrjedhur ngjarje. Okay. Pra ky ka kërkuar para Nezës, Neza ka thënë do t'i jap, kanë ardhur në Shqipëri, kanë takuar Ramën dhe Duçkën, kanë udhëtuar edhe në Kosovë, kanë takuar një politikan kosovar, kanë ikur në Amerikë. Gjithë udhëtimi është i fshehtë, nuk ka treguar asgjë ai. Mbas i ka vajtur në Amerikë, më një herë Neza i ka dhënë $80,000 dhe pastaj në 2 muaj i ka dhënë dhe pjesën tjetër për t'i bërë $225,000. Mbas i kanë marrë $225,000, ky ka thënë do ikin në Austri. Ka njoftuar në punën e tij, po ikin në Austri. Ka... Por nuk ka treguar se me kë ikën dhe kush e paguan. Dhe ka ardhur me Nezën në Austri. Në Austri kanë takuar një biznesmen politikan shqiptar, i cili ka kërkuar ndihmë për një hetim sepse duan ta vrasin dhe do të hetojë se për çfarë bëhet gjë. Nuk ka emër dhe emrin e këtij nuk e lidhim dot. Do ta thoni ju apo të hipotezat ju ndihmoj unë. Hipotezat vazhdo. Ë? A bileve? Nëse ai zon dalis, nëse është relevante kjo kush për politikanin. Pra takon biznesmeni jo, shqiptar. Jo, po natkoh ngjarjet zhvillohen me frikën, un kam patur emisione për kërcënimin që ishte bërë Tom Dorsht. Po 2015. Jo në 2017. He? Êshtë në 2015. Atere, është të kohë tjetër. A i thot një politikan biznesmen? Dy vjetë më vonë kjo. A i thot,
Pra është akurmi edhe një identikitin mund të. Atëherë nuk e di fare, po i thotë identikitin. Vetëm identikitin. Atëherë një politikan biznesmen i cili nuk flet anglisht sepse ka përkthyer. Pse mo këta të tjerë ne mund t'ju themi emrat si të duam, që të duam, ndërsa të mos i themi emrat. Që të mos gabojmë, që të mos gabojmë. Mos gabojmë, po. Që mos gabojmë se mund të dalë dikush tjetër. Po shumë janë këta 10 politikan që ne gabojmë. Po ka shumë politikan biznesmen këtu, aq më tepër që rrezikohen. Pse rrezikohen këtu? Nëse kjo është e parëndësishme mendoj unë, si detaj, kjo është për kuriozitet, kur mbarojnë këto gjërat e tjera. Kuriozitet është kush është politikan. Dhe kemi asnjë iniciativë që ta njëjtin. Mund të shohim. I kthehemi kësaj por nuk është e rëndësishme. Pra ta kodi. Pra në Austri, në Austri që nxorë pak më parë që vjen nga distrikti i Kalifornisë, nuk është, nuk ekziston, domethënë qoftë edhe me iniciativë. Ka qenë i rëndësishëm. Atëherë, edhe dokumenti vetë vjen në Shqipëri nga, atëherë, nga Austria edhe një herë. Un kolegu ynë deklaron që gazetar investigativ, deklaron që ai ka qenë në tryezë me këtë amerikanin, të arrestuarin, Gonigalin, me Gonigal, në praninë e njeriut që unë përmenda, e kupton se unë nuk e përmenda kosh kjo. Mund të kaloj... Dhe do të dalë në një studio tjetër kjo gjithë. A e mund të anjojë, I kaloj faktet dhe themi, oke, pra, u thojnë në Austri, atje takohen me një biznesmen politikan shqiptar, për kthen Neza, dhe një prokuror të Departamentit Drejtësisë, që i marrin deklaratë, si duket për kërkesën që ka bërë. Një ande vjen në Shqipëri, takohen prapë me Ramën. Prokurori i Departamentit Drejtësisë kujt? Të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po. Por kjo lloj interviste nuk raportohet askund, pra nuk figuron se çfarë është folur atje, megjithse këta kanë takuar zyrtar. Nuk raportohet të shërbimet se çfarë kanë folur me këtë politikan i shqiptar biznesmen. Pyetjes pse ky tjetër i zyrtar i tjetër vazhdon te tim ndërkohë, edhe ky. Mirë, më tani mund ta vazhdoj herë sepse pyetjet i sqarojmë. Vazhdoj. Pastaj vjen në Shqipëri nga Austria dhe takohen përsëri me zotin Rama. Dakor? Kthehen, jam okay që janë gati dy të tjerë, por unë jam duke biseduar dhe do të presin për të futur lidhjen, për të qenë sa më të qartë dhe më të saktë për të patur një bisedë normale. Po. Atëherë. Mos më tani më lër ta mbaroj, po filloj edhe njëra para pa ndërprerje, sepse për ndjer. Nuk di si janë takuar. Në gushtin 2017-s me Gonigali ka kërkuar Nezës para, ai ka premtuar. Në 9 shtator u thoi në Shqipëri, takohen me Ramën dhe Duçkën dhe Nezën në zyrën me Gonigal në zyrën e kryeministrit. Me njërë mbas saj kthehen në Amerikë. Në Amerikë i jepen 225.000 dolar mbas udhëtimit në Shqipëri, ja jep Neza 225.000 dolar, ja jep me Gonigal. Pastaj u thoi në Austri, me Gonigal prapë me Nezën. Atje takon me biznesmen politikan shqiptar. Bën një intervistë më tën në prezencën e një prokurori. Pastaj vin në Shqipëri. Kur vin në Shqipëri takohen sërish me Ramën në zyrën e tij. Mbas kësaj kthehen në Amerikë. Me të kthyer në Amerikë në 25 nëntor 2017, me Gonigal informon Departamentin e Drejtësisë dhe i thotë që mund të duhet hetuar një lobist amerikan i cili punon për një parti politike shqiptare. Këto të dhëna, atia ka dhënë Dorian Duçka një ditë më parë. Pra, është deklaruar. Për një lobist, i cili mund të këtë kryer një krim. Në 25 nëntor të vitit 2017. Dakor? Luli Bashak. Dakor, atëherë. Në dhjetor, pra në ndorë të akuan tira, në dhjetor vete Rama në Amerikë, dhe drekon në Washington me Nezën, me Gonigal drekon në Washington me Nezën dhe zyrtar qeverisë shqiptare, dhe në dark me Ramën drekon në New York. U bërë herë treti takohet me Ramën. Në janar 2018, Neza merë informacione për lobistin nga zyra e Ramës. Dhe qëfar bën me Gonigal, në 4 janar i kalon informacione një varcit vetë në New York dhe i thot nisë hetimin për këtë rast. Me informacione të marrë nga Neza, i cili ka marrë nga zyra zotit Rama. Si që thuhet në, okay. Në akuzën. Në 21 shkurt, vjen prap Neza në Shqipëri për 4 ditë me Gonigal. Pra. Kthehet në bas 21 shkurtit dhe në 26 shkurt FBI-a New Yorkut hap hetimin zyrtar kundër Muzin me kërkesën e McGonigal dhe nën supervizimin e tij, pra merr edhe vetë përsi për ta hetuar. Në këtë hetim, ai Nezën e prezanton si bashkëpunëtor për këtë çështje që ka informacione, por nuk tregon as i marrëdhënie që ka me Nezën. Dhe Neza fillon dhe i jep të dhëna si një dëshmitar për lobimin e. Gjithashtu, ai vjen në Evropë për të bërë takime me dëshmitar të kësaj çështje, të cilët çohen diku në Evropë, nuk jepet qyteti, për të intervistuar nga FBI-a dhe gjitha shpenzimet i paguan Dorian Duçka. Ja siguron këta dëshmitarë dhe i paguan të gjitha shpenzimet Dorian Duçka për të takuar për të deklaruar lidhje me Muzinin. Dakord?
Me gali gal nuk tregon asnjëherë që ka takuar më parë Duçkën apo Nezën as gjëfare. Pra i trajton në FBI sikur këta janë disa dëshmitar që unë i kam gjetur me punën e vet të spionazhit gjitha gjërat dhe po dëshmojnë një krim që është bërë nga një qytetar amerikan. Gjithë qytetar si qytetar. Sepse Muzini, Muzini kishte lobist. Pra ne jemi ishte lobist. Po, qytetar amerikan dhe lobist amerikan. Pra hetohet Muzini. Dakor, të gjitha dhënat vinë nga zyra e Ramës, pra është e qartë, po i kalohen përmes Nezës dhe përmes Duçkës, sikur këta janë dëshmitar të paanshëm që këtu nuk i njeh fare që vetëm i deklarojnë. Dhe të gjitha këto janë, pra dhe të gjithë dëshmitarët e tjerë, të gjitha pagesat lehtësirat kryen nga zyra e zotit Rama. Pastaj në 20 pastaj në 4 mars takohet përsëri zoti Neza, zoti Rama dhe Megoni Gal han një darkë në Washington DC. Ku aty ka një fakt interesant. Aty, në dark, është edhe ish para arsi me Megoni Gallit në FBI. E, kishin sot të botur për një ore. Luis Blader. Luis Blader. Pra, para se të bësh Megoni Gall shefi kundër zbulimit, ka qenë një person tjetër që quhet Luis Blader. Në këtë dark ka qenë Luis Blader. Megoni Galli, Luis Blader, zoti Rama. Pastaj, në 26 prill, vjen dhe një herë në Evropë dhe në Shqipëri Megoni Galli, dhe pastaj zhduket nga Shqipëria. Nuk vjen në Shqipëri, dhe shkëput lidhjet, nuk ka më gjën në akuzë. Por, në 28 maj 2018, pra 2 muaj më pas, zoti Rama pasaj bën një kontratë konsulence me atë që takoi nga Megoni Galli, me këtë ish agentin tjetër sekret. Vjojmë më pas... Në Shqipëri, i cili ka pasur kontratë me qeverinë shqiptare 2 vjet. Okej, okay, atëre... Pra, no, ajo që dim nesh këtë gjë, zoti Rama është takuar me Megoni Gallin 6 herë. 4 herë në Shqipëri në zyrën e tij dhe 2 herë ka ngrënë dark, një herë në Washington. Gjithë të cilën zoti Rama nuk e fshi. Dhe një herë, po të shmiku, dhe një herë. E para, e dyta është që hetimi është hapur nga zoti Megoni Gall, është hapur me kërkesë të tij dhe në supervizimin e tij, dhe të gjitha të dhënat që ai ka pasur për këtë hetim i ka marrë nga zyra e zotit Rama përmes Agronezës dhe Dorian Duçkës, të cilat ai asnjëherë nuk i ka deklaruar që janë persona me të cilët është njohur dhe është takuar më parë, por i ka deklaruar si dëshmitar të cilët janë asnjanës. Të gjitha shpenzimet e udhëtimeve të tij, si në Shqipëri, si në Austri, si në Kosovë, janë paguar nga persona të tjerë ose zoti Neza ose zoti Duçka ose dikush tjetër, dhe ndërkohë zoti Megoni Gall ka marrë 225.000 dolar cash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pa i deklaruar. Meqë akuzohet me, akuzohet me 7 akuza, jo po do rrezikon deri 20 vjet burg.